Për shembull Perisufin mundet me kon Shaban Polluza Patriot, e Fadil Hoxha Trathar, për mua mundet me kon Ana Sjellta, po kur për një person janë të dy Patriot, është pak problematike. Për shembull këtu mu po mbjen mend më një herë lideri i Partisë Demokratike, themelusi dhe lideri që e ka udhëheqë LDK-n për 20 vjet. Ai më një herë mas lufte, do të thonë në patronatin e tij është organizuar varrimi i tij me nderime të larta prej trupave mbrojtëse të Kosovës, dhe jo vetëm prej tij, po prej figurave kryesore, po prej figurave kryesore të UÇK-s në atë kohë. Madje mas lufte më një herë kur është themeluar Partia Demokratike e Kosovës, antar ndërje ka bëu Fadil Hoxhën. Edhe mandej 10 vite më vonë, dikun tek në vitin 2012, po më duket ky shpallet Shaban Polluza hero i Kosovës, edhe presidenti Thasi fillon me organizu edhe akademi në patronatin e tje. Kjo tash pak është skizofrenike. Në anën tjetër, për shkak të vitit të 90-ta, Ibrahim Rugova ka refuzuar kategorikisht me taku Fadil Hoxhën. Fadil Hoxha i ka kërku ta kem disa herë, e ka unë shohi me bojnë, po me taku nuk e ka taku. Kjo mundet me ardhe dhe për shkak se baba dhe gjyshi i tij janë vranë vitin 44-45 prej partizanëve komunistë, dhe mundet me kon kjo një pjesë arsyeve. Po, edhe në qysh, mirë është janë rryma, na du të mimësu këto rryma, unë e problemi në adin ku e shatë, të tekstë të mësimore të historisë dhe të historiografia kosovare e shqiptarën përgjithsi që nuk i prezenton këto rryma në njërë korekte. Nuk e shoh si problem që për një pjesë Shaban Polluza është patriot, për një pjesë tjetër Fadil Hoxha është patriot, ose për një pjesë të dytë janë patriot, ose për një pjesë të dytë janë tradhtarë ose çfarë dëgjon. Po e kam përmendur edhe një herë te emisioni për Xhafer Devën, po mendoj që është mirë me përsëritje dhe kërkoj falje që po përsërit, apo po mendoj që është e rëndësishme. Isa Buletini, Azem Bejta, Shaban Polluza edhe Fadil Hoxha. Sa herë na jemi konë si teritori Kosovës nën sundimin e një perandorie të madhe, nuk jemi konë në Sërbi, Sërbisi i ka konvenu gjithë herë me e njësë një kryengritje të shqiptarve të Kosovës kundër shasaj perandorie. Vitin 1912-13, për shambull, Sërbia, konkretisht konsulata sërbe në Prishtinë, e ka mbështet kryengritje në shqiptarve, kryengritje në armatosur kërën të perandorisë osmane. Sepse i ka konvenu një kryengritje tjilë, mjërë që kur të largohen trupat e perandorisë osmane, me pas ma të letë okupimin e teritorit Kosovës sësatme. Gjo që i ka ndodhë në vitin 1912-13, kër e në largu trupat e perandorisë osmane, Sërbia është fut këto. Ai që ka bashkëpunu të në kohën me Sërbinë vitin 1912, me konsulatën sërbe këtu, dhe që ka marrë pare, ka marrë anë prej saj, ka qenë Isa Buletini. Mirë, po që ka ndodhë në vitin 1912, kur futën trupat sërbe këto? Isa Buletini e shek gabimin që e ka bo dhe i kthehet kundër dhe lufton kundër trupave sërbe. Natyrisht mandej tërhiqet në territorin e Shqipërisë, vritet në vitin 1916 dhe ai portretohet pozitivisht në historiografinë kosovare shqiptare në përgjithësi. I njëjti sa ndodhi edhe në vitin 1915-16-17-18 kur territori i Kosovës sot më është në sundimin e Austro-Hungarisë. Serbia tenton me nxit një kryengritje të shqiptarëve kundër kësaj perandorie. Dhe Kosta Peçanac e mbështet me armë me të holla Azembejtën. Mirë, po në vitin 1918, kur futet Serbia këtu, se largohen Austro-Hungarisë, atëra Azembejta i kthehet kundër dhe lufton kundër trupave serbe. Këtë sen, në vitin 1944, Serbisi konvenon me mbështet partizanët komunist kosovar me luftu kundër italianëve dhe gjermanëve. Edhe mbështesin Fadil Hoxhën me të holla dhe me armë. Mirë, po kur futen 44 në trupat sërbe këtu dhe okupojnë Kosovën dhe fillojnë me krye krime, Fadil Hoxha nuk e ban ato që e boni Isa Buletini Azem Bejta. Nuk javë këthen pushkën atyre. Kurse Shaban Polluza e ban, javë këthen pushkën edhe për këtë arsye edhe portretohet pozitivisht në historiografinë tonë, kurse Fadil Hoxha është ma problematike kjo. Spedit tash, nëse zgatë, hasho më nështë amiullion edhe tjerve, po unë e kom dërmen mirëndit disa prej momenteve ma të rëndësishme të biografisë ti, të Fadilit.